dëshmon se jeni sklever të veprave tuaja kriminale. Zoti Komisar, nuk keni as minimum në buxhimin. Ju lutem fjala për procedurën. Ju lutem thoni kërkesën procedurale. Vetëm ti s'duhet kryesosh kryesisht se e shprove prokurorinë e Tiranës në stofull familjare. Kaç këm për të thënë. Ashtu. Dhe mos mashtroj tjetër në kuvend duke kërkuar fjalën për procedurë kur nuk ke asnjë kërkesë për procedurë. Zoti Sheu.